Ambientalisti i njohur Sezan Guri ka përforcuar më tej investigimin e televizionit Channel One për mbetjet spitalore. I ftuar në One Morning, ambientalisti e konsideron vepër penale hedhjen e mbetjeve spitalore në zona të banuara dhe në lumenj. Krimi është ballor. Çfarë? Që kjo tërkuz ka bacilin, ka popsin, ka PCB-n, ka shiringën, ka placentën dhe jetën bashkë, ndërkohë që placenta ndahet si një kërëm, hidhet në një mbetje, në një landfill, e apo stafat për të pritur e i rrethuar me argjila nga poshtë, nga majtë, si për mbrapa, larkë, dhe jo ta marri e një x person, po kush është e një personist, vetëm me një qesë të zesë, edhe merë placenta dhe vetë i dethë ke vareza. Po me këta dhe që po ne të kemi paguar taksi po. Do ta diskutojmë po, më edhe në vazhdimsi efektet e mëshme. Po fal temi, po kjo është shumë rëndë. Në fakt ka 3 muaj që ndoshe e mora kollin që jo, kolegu. Ka 3 muaj, besoj edhe muaj dhe besit na vlen ta dim të gjë, kuptojmë që edhe ne të ndërgjegjësojmë akoma më shumë që këtë luftë sigurisht që nuk ka ndalesë për ballë një denoncimi të. Jo vetëm kaq, po të treja këto kompani të përgjigjen para ligjit. Se se kryen punë që është ngarkuar, kanë fituar tender, kanë marrë lekët, na kanë marrë taksat, i paguajmë ne ato kompanitë me lekët tona. 8 milion dolar, sa ishë? 8 milion dolar në vit. Ku vajtën? Ndërsa Besian Pesha, aktivisti shoqërisë civile, kërkoi nga ministrit përgjegjëse, përkatësisht Ministria e Shëndetësisë dhe Mjedisit, të angazhojnë task force-un për të ndalur këtë katastrofë shëndetësore dhe mjedisore. Gjë e parë që duhet të bënte urgjentisht, me të parë një kronik, ose me të dëgjuar që ka një kronik për këtë çështje, duhet të kishte ngritur një grup, duhet kishte bërë një investigim të vetin, duhet kishte zbardhur gjithë situatën në të gjitha spitalet në të gjithë Republikën. Dhe nëse do konstatonte një problem, duhet kishte anulluar tashmë licencën, të paktën për ato kompani që ambulon atë segment të investigimit tuaj. Skandali i mbetjeve spitalore u denoncua nga televizioni Channel One pas një investigimi disa mujor, nga ku u zbulua se mbetjet spitalore hidheshin në zona të banuara dhe në lumenj që derdheshin në kepin e Rodonit, në detin Adriatik.